Për çdo emisor të bashkëve im transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion jemi me hapësirën e fleshtë informativ të orës 8 dhe ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Kuvendi voton sot kërkesën e prokurorisë së posaçme për dhënien e autorizimit për arrestimin e Sali Berishës, si dyshuar për korrupsion në dy raportet e Këshillit mandateve. Thuhet se s'pa ka paraqitur prova të mjaftueshme dhe se akuzat ndaj Berishës nuk kanë prabavi politike. Ish kryeministri ka paralajmëruar protest. Gjykata kushtetuese refuzoi të shqyrtoi padinë 30 deputetëve nga Ri Themelimi dhe grupi Bardhi për pezullimin të masave ndaj Berishës. Sipas vendimit, deputetët nuk janë subjekt konflikti dhe padinë mund të bëjë Berisha pasi të shteroj të gjitha hallkat e drejtësisë deri në rekurs. Mbi 50% e shqiptarëve vlerësojnë kreunën Spak Altin Dumani si njeriu në më mendikim në vendin tonë. Në rezultatet e sondazhit të Report TV, publikuar në Repolitics mbrëmjen e djeshme, i dyti renditet kryeministri Edi Rama sa përket çështjeve më të rëndësishme që po hetohen, qytetarët zgjodhën gërdecin. Nëndrejtori Burgjeve tha në Report Televizion se ka qenë në dieni të sigurisë së cënuar në Peqin. Fehmi Sufa i thot se kishte nisur marrja masave për ata që kishin kthyer qelit në luks dhe paligjshmëri e që të fortët përdornin të dënuarit si sklever. Inflacioni në vend në muajin nëntor ka qenë 1.4% më i lartë se në vendet e Bashkimit Evropian dhe ndikimi kryesor në rritjen e çmimeve është dhënë nga shtrëngtimi i ushqimeve. Sipas Eurostat, inflacioni në nëntor ishte 4.5% dhe Shqipëria klasifikohet mes 12 shteteve me inflacionin më të lartë në Bashkimin Evropian. Partizani është fituar si Superkupës e fiton këtë trofe për herë të tretë. Dje mundi 1-0 e Egnatia në Air Albania. Goli u shënua nga Rapa i cili shfrytëzoi një gabim portierit Alen Sherri për t'i dhënë të kuqjve trofeun e dytë brenda një viti. Tjetër surprizë në Kupën e Italisë, pas Napolit eliminohet edhe Interi në ndeshjen e 1-8-ave. Bologna fitoi me përmbysje 2-1 në San Siro pas kove shtesë, duke avancuar në çerek finale dhe Interi eliminohet më njëherë nga Kupa e Italisë.